Berlinit. Ekzekutimet mafioze dhe etja për hakmarrje duket se nuk po njohin më kufi. Dy atentate të mirë organizuara dhe një shkrepin nga pakujdesia u kanë marrë jetën tre personave në harkun kohor të 3 ditve. Pas ditën e të hënës krismet e armës tronditën qytetin bregdetar të Vlorës, ndërsa në mesnat arma u përdor në krye qytet, e për të vazhduar më tej me atentatin e fundit mafioz, i cili u regjistrua mbrëmjen e së martës në Elbasan. Everest dhe Silvana Çaka ran prej një atentati me selinciator në lagjën Skënderbej në Elbasan. 41 vjeçari mbeti i vrarë ndërsa bashkëshortja e tij Silvana u plagos në dorë. Çaka ishte duke udhëtuar në makinë kur u qellua për vdekje nga atentatorët. 41 vjeçari është qelluar me 15 pluma nga një distancë afër, të cilët e kanë prekur në zonën e barkut. Viktima kishte vetëm një muaj që ishte kthyer nga jashtëtetit. Ngjarja dyshohet të jetë pasojë një zinxhiri ekzekutimesh dhe ka lidhje me vrasjen e Gëzim Alikajt në vitin 2010, ku i dyshuari kryesor ishte vetë Çaka, i cili mbante dy emra, Everest edhe Ibrahim. Ndërkohë që një tjetër pistë hetimi është edhe larja e hesabeve mes bandave dhe prishjes së pazarit të drogës. Për krimin e 11 viteve më parë, në nëntor të vitit 2020, u vra në Belgjikë edhe kushëriri i Everestit, Arjan Spahiu. Viktimi një tjetër ekzekutimi mafioz mbeti dhe bletar Birçaj në qytetin e Vlorës. Dy persona të maskuar dhe të armatosur i bën prit 38 vjeçarit në vendin e njohur si Bishti i Kaldrëmit. Birçaj shoqëroi nga dy persona kur ju pre rruga nga atentatorët. Nga verifikimet e policisë rezulton se në makinë ishin oficeri antidrogës Granit Deromemaj dhe Edison Zeneli, analist kredie në një bank të nivelit të dytë. Prania e tij në makinë nuk është e rastësishme, pasi më herët Bledar Birçaj ka qenë drejtori një banke në Vlorë. Pas marrjes në pyetje asnjëri për personave që udhëtonte me Birçaj nuk arriti të identifikonte vrasësit, ndërsa viktimës ju gjetë një pistolet në brez. Bledar Birçaj rezulton të jetë vënë në pranga në vitin 2011 për një vrasje, por gjykata ka pushuar hetime duke e lënë të lirë. Kjo është nga pistat e grupit hetimor, ndërsa Birçaj kishte një muaj që ishte kthyer nga Spanja. Ngjarja tjetër tronditëse ishte ajo mes natës së të hënës kur loja me armën e mbushur përfundoi tragjikisht në rrugën 5 Maj në Tiranë. 28 vjeçari Marius Dema qelloi nga pakujdesia shokun e tij Mehmet Qema, ndërsa plaga e marrë në gjoksi shkaktoi vdekjen 27 vjeçarit. Një ditë pas vrasjes 28 vjeçari Marius Dema u vetë dorëzua në polici. Në dëshminë e dhënë para grupit hetimor ai ka thënë se nuk e kishte ditur se arma ishte mbushur. Për këtë ngjarje, policia arrestoi edhe 4 persona të tjerë për veprime që pengonin zbulimin e së vërtetës. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Do të flasim sot përsëri për kronikën e Zez. Janë dy ngjarje të njëpasnjëshme, ajo e ndodhur në Vlorë ku Bledar Birçaj mbeti i vrarë dhe ajo një ditë më pas në Elbasan ku mbeti i vrarë Everest Çaka, e cila na ka bërë që të kthehemi në studio dhe të diskutojmë këto dy raste, vrasje të stilit mafioz të dyja, por nga ana tjetër janë 19 të tilla. Do të shikojmë më pas edhe një material në lidhje me këto që nga fillimi i këtij viti, që nga janari i këtij viti. Çfarë po ndodh? Është në fakt, le të themi, krimi duke marrë revansh, ashtu siç tha dhe presidenti i Republikës sot kur bëri thirrje që të vihet nën kontroll, apo le të themi janë ngjarje të cilat në një skem të krimit të organizuar janë të pashmangshme. Do të flasim për këtë sonde me Xhavit Çalën, ekspert i çështjeve të sigurisë. Mirëmbrëma zoti Çala, mirë se erdhët në Spotlight. Është me ne gjithashtu edhe Poli Hoxha, mirëmbrëma Poli, mirë se erdhe. Është Eni Ferati, mirëmbrëma Eni, mirë se erdhe. Sokol Bregu është me ne, tre gazetar kronike në studio që le të themi do të mundohemi edhe nëpërmjet të bisedës të zbërthejmë pak më mirë të gjithë këtë histori që ka ndodhur. Eni, ta nisim ndoshta me ngjarjen e Vlorës, e cila ishte e stilit mafioz, siç e thamë në fillim, por ishte akoma dhe më tronditëse sepse ishte në një rrugë ku kishte e qarkullim makinash dhe ne e pam me sy të lirë se çfarë ndodhte, pam dhe videon. Fakt është një ngjarje që ka shqetësuar vërtet autoritetet, por dhe mbar opinionin publik, jo vetëm se ndodhi në një zonë urbane, po themi me kalishmëri të lartë qytetarësh, ndodhi në mes të ditës, por edhe nga mënyra e organizimit. Po të shikojmë edhe atentatorët, në fakt në videon që tashmë është bërë virale dhe është publikuar, ka dyshime të arsyeshme, të paktën edhe në dorë hetimi është marrë nga agentët më të mirë
të sektorit për krimeve kundër jetës në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit dhe ka dyshime të arsyeshme që kemi të bëjmë një vrasje tipike mafioze nga vrasës me pagesë. Po të shikojmë gjitha lëvizjet e dy autorëve, më saktë qitësve, që qëlluan në automjetin me cilin udhëtonte Ledar Birçaj, por dhe dy shtetas që e shoqërojnë, grihen dyshime që personit paktën atentatori kryesor i cili ndërmerr dhe veprimin e parë pas si vëren që po afrohet makina, është një qitës i mirë dhe nuk përjashtohet që në të kaluarën e tij ketë patur edhe përgatitje ushtarake apo policore, pasi të gjitha veprimet e tij që nga pozicionimi, mbajtja e armës, koordinimi i këmbëve të bën përshtypje dhe ngre një dyshim të tillë. Lidhur me atë ngjarje është marrë dhe janë shoqëruar dhe dy automjete që kalojnë atë rast, bëhet fjalë për automjetin që vjen para mjetit tip BMW X5, pasi qëndrimi i asaj, ulja e shpejtësisë së atij automjeti kanë ngritur dyshime që mund të jetë personi i cili ka detyruar që ka bërë të mundur uljen e shpejtësisë së automjetit BMW ku thonte viktima. Deri në këtë moment nuk është arritur në një konkluzion që të jetë i përfshirë. Në fakt ne po e shikonim me vëmendje edhe sot me Sokolin dhe në rast se mund ta kemi videon dhe e komentojmë ndërkohë edhe videon. Dhe po shikonim që në atë pikë ku ngadalësohet shpejtësia në fakt ka një ato që quhen polici shtrir. Ka një nga këto pengesat që vijnë pikërisht në rrugë për të ulur shpejtësinë, sepse duket nga lëvizja e Benzit që praktikisht është i detyruar ta uli shpejtësinë aty dhe të kalojë. Është vërtet edhe ky detaj, megjithatë po të shikosh lëvizjen e dy atentatorëve. Ja ku e kemi. Apo pa e parë. Jo, ky është momenti, okay, duhet ta qelluar. Ja, jemi po ta ndjekësh këtu, po të referohesh këtu lidhur me edhe me armën që atentatori i parë ka hedhur në tokë, ka përcen aty. Ti je bllokuar. Arma ose janë i kanë mbaruar fishekët, dhe ai në fakt përgatitet. Ja, shikoj, ky është momenti. Po pikërisht Benci që është dhe polici shtrirë që thatë ju, ka ulur shpejtësinë, më pas ka detyruar dhe automjetin pas që të ndaloj, dhe ky është momenti deciziv ku dy personat duke qartë që qëllojnë në mënyrë të përsëritur drejt automjetit dhe fatmirësisht dy personat që shoqëronin viktimën kanë shpëtuar dhe kjo tregon se çfarë precizioni kanë pasur precizion në gjuajtje edhe dy atentatorët. Dhe kjo të bën dyshosh pothuaj që këta mund të jenë edhe persona të cilët kanë përgatitje ushtarake. Patjetër, prandaj u ndala edhe tek detaj mënyra pozicionimi, qëndrimi, goditja e autorit kryesor, qitësit kryesor është identike me një person i cili ka njohuri të mirë për përdorimin e armëve, por edhe qëndrimin pasi edhe pasi qëllon, po ta shikoni me vëmendje, ai tërhiqet jo si një amator duke kthyer kurrizin nga automjeti ku kishte edhe persona të tjerë dhe ishte edhe një oficer policie, por tërhiqet praptazi. Praptazi duke ruajtur pozicionin dhe do të thoja në një koordinim perfekt me bashkautorin, janë larguar nga vendngjarja duke lënë pas shumë pak prova do të thoja. Automjeti ndryshe nga ngjarjet që kemi mësuar kohët e fundit nuk kanë zgjedhur që ta djegin diku në periferit e qyteteve ku ndodh ngjarja, por automjeti besoi që është shehur apo është përdorur një mënyrë tjetër për të mos lënë gjurmë pas. Sokol, po më thoshe që një element tjetër i këtij atentati është që nuk është qelluar me breshëri. Jo, ai ka pas për të përforcuar dhe atë që tha Eni, duhet kujtoj që ne kemi qindra dhe qindra ish komando të cilët në momentin që ne mbyllëm misionet me Afganistanin, paqëruet se kuptohet me Afganistanin dhe Irakun, u larguan nga ushtria sepse nuk mund të përballonin dot jetesën me ato rrogat vogla që merrnin. Ata e përdorën qëndrimin e tyre në ushtri ose në komando, thjesht për të përfituar atë 6 muajshin e tyre në Afganistan apo Irak, duke ditur që është një përfitim prej më shumë se 20.000 dollarësh qëndrimi i tyre në 6 muaj dhe nuk përjashtohet fare përgatitja e tyre ushtarake. Po si ata mund të ketë në Shqipëri përdorues të armëve qindra dhe qindra persona të tjerë të cilët mundet në një moment që të hyjnë në një krizë dhe mund të futen në këtë lloj në këtë lloj tregu. Për sa i përket mënyrës së kësaj vrasje, sidomos kësaj në Vlorë, ajo që të shihen më të shëmtuar është dalja e oficerit të policisë nga makina, një njeri i trëmbur i cili në një rast nesër ku duhet të jetë për të mbrojtur jetën time, nuk mund ta bëj dot atë detyrë, sepse u trëmb përballë një krimi të tillë dhe po të ishte një person tjetër, pra një civil, do ta mirë kuptoja sepse nuk kanë një atentat, është një atentat. Ishte në rrezikun dhe në mbreshërinë e armëve. Po, por një oficer policie i cili nuk reagon dot në një situatë të tillë, çfarë mund të reagojë nesër për të mbrojtur një qytetar? Kjo është pyetja ime e parë që jap
në momentin që e shoh si një shikues videon. Pra, një oficer policie i cili as nuk gjurmon, ikën me vrap, se ka frikën e tij. Pra po thua që kemi dy vrasës të mirë përgatitur dhe kemi një oficer policie të papërgatitur. Ja, është oficer, shi si ikën. Do më thënë, nesër ky njeri është në rrugë dhe po shikon këtë krim, a do të ndërhyj për të shpëtuar jetën e dikujt? Jo, kjo ishte sa për mënyrën se si e shofun momentin, videon të kësaj vrasje. Ajo që di fare mirë është që kjo do të hapi një seri, dhe për këtë jam i bindur, një seri të tjera vrasjesh duke njohur situatën e grupeve të cilat përplasen në këtë me familjen e të ndjerit. Përsa i përket pse ndodhin këtu, mos harrojmë që ne kemi më shumë se një vit e gjysë jemi në pandemi. Dhe Spanja, Belgjika, apo Italia kanë qenë në kushte më të forta dhe kanë qenë pothuajse në të mbyllura totalisht për shkak të pandemisë. Pra, vrasjet që ndodhin duhet të ndodhin jashtë, për janë transferuar dhe ndodhin në Shqipëri. Prandaj kemi një numër shumë të lartë rritje në këto moment. Sepse po të shohim, ne kemi parë vetëm si video, po të shohim 6 muajt e para pandemisë të vitit të shkuar, vrasjet e shqiptarve nuk ndodhin më në Tiranë apo në Elbasan apo në Vlorë. Në 6 muajt e para të vitit të shkuar, përpara se të fillonte pandemia, vrasjet tona shkuan Ekuador, Paraguay, Brazil, Spanjë, Itali, Belgjik, të gjitha në Angli ishin me shumicë. Pra të gjithë këta ishin përplasjet e tyre i kishin jashtë kufive të Shqipërisë. Tani është importuar. Tani për shkak se aty kufit janë mbyllur, shumica e këtyre Spanjën tani po e shohim. Pra në Spanjë, në një vend ku ne nuk kemi patur një të kaluar kriminale, sepse e gjithë e kaluara kriminale e shqiptarëve ka qenë pothuajse e gjitha në Greqi dhe në Itali, tani është zhvendosur më së shumti në Angli dhe sidomos në Spanjë. Dhe në Ekuador që siç jemi njoftuar, mos harrojmë që kemi 6, nëse ne nuk kemi 6 të vrarë në Tiranë për një vit, kemi 6 të vrarë shqiptarë në Ekuador për 13 muaj. Mos e harrojmë këtë. Pra, e kemi zhvendosur ç'është Ekuadori, sa shqiptar mund të jenë në Ekuador dhe përplasen dhe vriten. Kemi po kaq në Spanjë dhe biles edhe në kohën e pandemisë u vra një prej personazheve i cili mendoi që ishte në infiltruar në një grup të qëndrojmë pak se më vjen një pyetje për Ferratin, duket që jo të gjithë janë dakord me atë që thua. Po vonë, çfarë përgatiti ushtarake kanë këta gazetar për të evidentuar nëse një atentator është komando apo jo? Në thash ish komando, jo komando radhëpar, dhe thash ka përgatitje ushtarake. Dhe në radhë të dytë, personi që e shkruan të besoi që duhet lexoj mirë lëvizjet dhe unë këtë nuk e them vetë. Kjo është një dyshim që është ngritur nga specialistë të policisë, qoftë edhe drejtorisë përgjithshme, nëse zotëria është i interesuar të marri një përgjigje. Po ushtrimet sa për ja dhe këtë, ushtrimet që bëjnë ata në mënyrën e qitjes, sepse ne kemi parë, nuk është video e parë që shohim me vrasjeve. Ushtrimet që kryen gjatë qitjes me armë janë ato të japin iden, sepse ne nuk mund ta dimë se kush janë vrasës. Atë se policia, por ushtrimet që kryen japin performancën e një ushtrimi i cili zhvillohet në ushtrija. I mund këtë qenë dhe thjesht shtarë në shqipëtima. Ta dëgjoj dhe Polin dhe... Për këtë që ka pyetur zotëria, ka shumë të drejtë që e ngrej këtë pyetje, që e për mua është retorike, sepse po e dëgjoj gjithandej dhe në për televizionet të tjera, edhe në për portale dhe gazeta, direkt kur shikoj një vrasje profesioniste, thonë ish i Reneas, ish komando, etjere, po i përbaltin. Shikojnë vetëm anën e përgatitjes, do më thënë, të mënyrës së vrasjes, dhe harrojnë që ata edhe ishët e atyre, do më thënë, janë njerëz që përgatitjen në shumë, edhe në karakter dhe në etjere. Ka, si që ka në gjithë botën, mercenarë që për arsye të caktuara dalin nga rruga e ligjit, por nuk besoj, sepse nuk është vetëm kjo, tu në Shqipëri është bërë vazhë kjo. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që krimi ka ecur përpara dhe ne na duket si Kolombi që erdhi me pasqyra dhe abitemi vrasës profesionist, si zhduken, si bëjnë. Ka ecur krimi, është sofistikuar, ka krijuar buxhet të jashtëzakonshëm. Importon nga jashtë vrasës me pagesë profesionist, mercenar. Janë stërvitur, janë çunat që kanë 15-20 vjet që merren me vrasje me pagesë. Bëjnë stërvitje. Kam unë informacione, bëj stërvitje. Bëj stërvitje. Bëj stërvitje për këtë punë, qitje, të gjitha, do më thënë, sepse janë këthyrë në profesionistë, dhe vetën këtë punë din të bëjnë dhe pajtojnë. Dhe tregu i krimit në Shqipëri tashmë është këthyrë në një tregë,
në një treg tipik të që e ka mbyllur ciklin e vet. Para pak kohësh ne pam 16 baza me armë. Domethënë sepse ky treg kërkon furnizim, armë për kë ishin ato armë? Nuk ishin se do bëj një ditë një luftë frontale. Vete porosit, merë x armë, e dua minën, dua antitankun, dua pistoletën me silenciator, dua silenciatorin, i blie ati lartë, 16 baza, një dorë në Tiran. Dhe kjo tregon që krimi ka krijuar infrastrukturën e vetë, dhe brenda kësaj infrastrukture janë dhe këta që janë shumë të përgatitur, sepse është fuqizuar, trafiku i madh i drogës i ka fuqizuar dhe nuk paguan më 10.000 euro për një vrasje të marrë një diletant, po paguan 100.000 euro, 200.000 euro se ka problem fare. Dhe është gabim shumë i madh që të përfliten, do më thënë, komandot, apo ish komandot, apo të shunat e Reneas, apo ish Reneas. Mund të jenë, nuk përjashtohet asnjëherë, probabiliteti është shumë... Por duke përsëritur, e kemi gjithë se bëjmë si ta bidur, pëse janë profesionist. Po të erdi Greku, i kishte qenë një forcave speciale... Po të dedën nuk mungojnë, ish komandot në kishte përfshirë në gjarën, kërë gabitin ma armë në rinas. Po kjo nuk do të thotë, kjo nuk do të thotë jeti etiketosh. Kur themi profesionist me pages, unë di që një 20 vrasjet e fundit me pages, policia i ka kapur. Por këto 20 vrasje me pages ka ndodhur të gjitha në Tiranë. Pra kemi dy mënyra. Çfarë ka kapur? Ka kapur policia. Vrasjet e fundit në Tiranë. Po mirë, ka kapur tre veta, po. Jo, më jo, të gjitha vrasjet me pages të fundit në Tiranë janë evidentuar. Janë të gjitha të zbardhura, çuditërisht, vetëm vrasjet që ndodhin në Elbasan me pages nuk gjenden asnjëherë. Po. Këtë tani ka dy mënyra dhe për sa i përket perfeksionit, jam më perfekcion edhe Greku që thua. Si ka mundësi nuk arriti dot të shifte edhe kamerat? Ja u kap nga policia në kohë rekord. Në kohë rekord. Pra, nëse ti kryen ore një vrasje një njerëz, një vrasje. Koli, e kemi tjetër se ti shpërndahesh është tjetër analist. Jo, nuk shpërndava në perfeksion, po them. Ti shumë bukur ka pyetur ai zotëria. Nga nisemi neve, çfarë lloj specialistësh jemi neve që ta dim që ai është ushtrimi dhe komando. Dhe komando është dyshime me zotërinë radh parë lexohen devizet e tij, nuk dolën në përfundim ai në deduksion përfundimtar. Ne tham ka dyshime të arsyeshme mbi bazën e lëvizjes që kryen profesionist. Ke fjalën vrasës profesionist. Ai duket, ata duket që nuk e kanë vrasjen e parë. Po, nuk e kanë vrasjen e parë. Janë të ftohtë, janë të ftohtë, jo po komando, jo po Irene. Ç'a janë këto babë? Ju keni dhënat edhe para atë 22 vjeçar, sa ishte ai që bëri vrasjen atij biznesmenit Buzlanës. Po, Bearit. Ai që din se kishte përdor kurrë armë, doli u trajnuar. Se nuk kanë një filozofi kjo. Do të bolta këtë nda menin, ai doli u trajnuar bëri u trajnua po u kap në kohë rekord për 3 ditë. Po dhe s'po diskutojmë ne. Po edhe kapën më burrë. Po themi po ti je profesionist po kapësh. Çfarë është kjo mohabet? Shiko, koli po themi që trajnohen sot. Trajnohen. Nuk mund t'i paraqitojmë, nuk ka asnjë dhënë ndërmjet sot paktën, për ashtu që djem të hedhin dyshime nga mënyra e lëvizjes së atyre trupit drejt etj etj. Por nuk mund themi dot, nuk mund t'i paraqitojmë. Njëri prej atyre në momentin që hapet dera ikën me vrap dhe kthehet mbrapa. Forcat që kanë shkuar dhe specifikova. Se ato po shikoja me vëmendje, se ato po shikoja me vëmendje tani. Shikoj, është momenti që ja shikoj këtej, të lutem. Opa, shive, ai krahut andej si ikën me vrap dhe kthehet mbrapa sa hapet dera aty. I të dytit i shpëton arma nga dora. Sepse ata kanë. Kaq profesionistë janë këta sa? Ata e kanë dijenin se kush ndodhet makinë. Edhe mund të mos a kenë, sepse ata duket edhe u tremën kur u hap dera, duket patën ai. Pikërisht pra, duket ky lloj reagimi. Ishte kundërvepruar polici siç duket nuk ka qenë psikologjikisht edhe i përgatitur, sepse në reagim tillë mund ta bëjnë tamam, po ti ishe i forcave speciale ose këtyre. Po ta shihni atë pamjen, ai menjëherë ata sa u hap dera ikin menjëherë. Kjo do thotë që nuk është se ishin perfeksion. Në përgatitje. Nuk ishin perfeksion. E jashtëzakonshme nuk dije me këtë. Desha them këtë që të dy vraset edhe kjo e Vlorës, edhe Elbasanit janë vrasje për llogaritë krimit të organizuar. Kjo është e qartë. Është e qartë. Kjo lexohet. Pra, gjithë e thon, është bën në opinion kjo dhe janë krime, janë vrasje të cilët janë mbarsur jashtë vendit, jashtë Shqipërisë. Janë mbarsur jashtë shtetit. Pra konflikte të ndodhura po, në vende të tjera të cilat. Po. Dhe është çuditshme që një nga ato teori që qëndron është ajo e Sokolit që thotë pandemia e krijoi, por është edhe një diçka. Ata palen apo prenë e kapin me kollaj në Shqipëri. E kontrollojnë se sa jashtë shtetit. Po pse është po kollaj në Shqipëri? Më kollaj se i njohin vendi vogël, merr informacionin e tjera tjera, është diçka pak më ndryshe. Nuk është vetëm kjo. Jo, një nga këto. Do ta them unë arsyeën e vërtet pse i vrasin këtu. Se koli jo pandemia jo kështu. Këtu i vrasin se këtu s'ka shtet.
Edhe atje mendojnë 100 herë të vrasësh në mes të Spanjës, në mes të Belgjikës, jo se s'ka ndodhur. Po këtu si s'ka shtet. Po nuk, po ja po ta them unë si u zhduk, profesioni i kësaj, diku është. E diku është profesioni i kësaj, që vrasin në mes të Vlorës, në pikun e ditës, edhe zhduken në ajër. Ore kjo, ja, po kjo është profesioni me Tiranën më bura. Ke një ndryshim me Tiranën, më thuaj një nga vrasjet që mban mend që nuk është identifikuar autori në shtapun. Vrasjet tilla ndodhin në gjithë paralele me Tiranën. Vrasjet bëj gjë një vrasje. Kapën ata kalamajt e fushkrujës tani mos. Po cilat fushkruje më bura me gjithë respektin për një vrasje që ndodhi në Tiranë. Zyrtarët e policisë shtetit. Nuk është ky arsye tim që ndodhin gjithë botën se u bë kjo. Po jo më bën, shikoj, nuk mund të themi ne që një vrasje tek vrasja e lutem shumë tek rasti i sigurimit në Shqipëri. Nuk mund ta jashtë dhe diellin në Shqipëri kemi kaq vite që e dëgjojmë. Tani, shiko, vjen vera këtu në Shqipëri, kthehet Shqipëria në kasapan, këtu flitet se briten këtu. Policia ka një studim absolutisht ka studim. Pse ndodhin këto gjëra? Absolutisht ka studim me survim elementi kriminal që vjen nga jashtë pikërisht në sezonin veror dhe na shtohen 10, 12 vrasje çdo vit. Lutem, ka një fenomen këtu se nuk mund ta kalojmë kështu tani. Të lutem. Mbarse në jashtë diellin këtu. Ti merri shifrat. Merri shifrat për si 4 mujor ke 18 vrasje ke gjithsej. I vjen nga janari. Nga janari, nga 4.5 vrasje në muaj me. Po sa ka Greqia, sa ka Maqedonia? Si? Ka më shumë Greqia dhe Maqedonia. Po çfarë? Pas sa çfarë vrasje? Shikoj, krosoj çike më shumë çfarë janë vrasje fletësore, nuk jemi në kori shiri, kolonel. Nuk ka vrasje, nuk kemi vrasje mafioze. Kjo vrasje, kjo vrasje është për një vrasje mafioze është sa 50 tjera. Luan interesa, luan interesa, luan interesa sa 50 tjera. Pse i mafiozi vrasë? Është krim i organizuar. Lekë në jetën e 50 vetë. Shikoj ashtu. Ne po flasim për krimin këtu, nuk po flasim për jetën. Mos të keq interpretojmë fjalët e njëri tjetrit. E stili i kryerjes së këtyre vrasjeve dhe arsyet pse ne thamë e pranojmë gjithë që janë për llogaritë krimit të organizuar, janë për llogaritë trafikut drogës. Fillojnë me ato dhe më pastaj vazhdon zinxhiri i hakmarrjeve. Sepse edhe vrasja e Elbasanit, edhe vrasja e Vlorës vazhdon zinxhiri i hakmarrjeve. Tani edhe në këto të dyja, kolonel, ne kemi një ndryshim. Kjo e Vlorës është bërë dhe për të dhënë një sinjal, sepse është bërë në mes të ditës dhe në diell. Është bërë dhe në një vend publik. Aty e kanë gjetur, aty e kanë bërë. Ora kanë guxim, deri mos sinjalet, kanë guxim edhe sinjalin. Ajo e Basanit është më ndryshe, është në një zonë, është në vargun e hakmarrjeve, është në një zonë e cila e Vlorës hakmarrja është hakmarrje. Por do t'i japi një tjetër mesazh sepse është në mes, ata mund ta gjeni edhe ndarkë atë, kolonel. E kanë gjetur pikërisht në mes. Edhe mos e kanë gjetur ndark, Koli. Po jo, aty ka informacioni aty kanë ndark. Kjo që ata i japin mesazhin në mes të ditës, në mes të qytetit. Ora ku o Koli se i gatuar i vjen. Jo, po le këto tip. Un po të di të tregon që ata kanë guximin. O zotri, po mesazhin ta japin në mes të ditës, si jo në mes të natës. Edhe atë që po ta them, kemi dy lloj standarde dhe në polici, kemi një polici në Tiranë e cila është jashtëzakonisht efektive për t'i dhënë një goditje sepse kushdo mund të vrasi, por identifikon dhe arreston në kohë rekord dhe kemi një Elbasan që nuk arreston dhe nuk mund të identifikoj, por nuk arreston, kemi dhe një vlorë sipas vetë raporti prokurorit përgjithshëm që ta dërgon në parlament gjatë këtij viti të thotë ka një problem me Vlorën, ka një problem me Elbasanin dhe nuk evidenton një problem me Tiranën, thotë ka një rritje në gjirokastër të krimit. Pra janë raporte, se statistikat janë raporte dhe raporti i vështi prokurorit përgjithshëm dhe prap i ngre këto të dy qytete, i ngresi me probleme të cilat nuk është punuar nga policia si duhet, sepse kjo polici është në Tiran punon dhe në Elbasan nuk është efektive. Në këtë pik doja ta themi, sepse të kapësh një në kop për 4 ditë, një vrasje e cila në video në saj u duk sikur super e sofistikuar me një bicikletë që po lidhemi te vrasja e fundit, është ndryshe ka ndodhur, edhe në fjerë kemi një situatë tjetër sipas prokurorit. Pra kemi një identifikim të gjitha vrasjeve që ndodhin, të gjitha ngjarjeve kriminale, kemi më shumë goditje ndaj krimit të organizuar dhe ku çalojmë? Çalojmë në Elbasan dhe në fjerë. Kështu thonë edhe raportet, kështu shohim edhe nga dy ngjarjet e fundit. Po si raportet janë raportet. Po çfarë zëdhën? Po çfarë zëdhën? Edhe ke qenë gjithmonë repet. Po dy. Po çfarë zëdhën? Po Koli, edhe këto dy ngjarje janë në rrugën e drejtë të zgjidhjes. Absolutisht, hetimi ka jetë shumë mirë, nuk mund të them atëherë për këto dy ngjarje të Vlorës dhe të Elbasanit. Shumë shpejt po do ketë zhvillime. Absolutisht. Por ne nuk do të mësojmë pak edhe me këtë. Ndodhin ngjarje sot vetëm këtu kërkohet zbulimi dhe arsimi autorit sot. Jan vrasje të ne. Jo, s'po kërkojmë të zotë Shara të lutem. Në Vlorë i viktimat pas shpinës së Albanit dhe sa ke zbatur, sa nuk e zbatur. Kanë disa muaj të kanë që ka policia e Tiranës nuk i kanë çarqet, duhet ta pranojmë tek ka kapacitetet e tjera. E para e dyta
edhe në përqarqe aktivizohen specialistët më të mirë të departamentit të hetimit. Pra, nuk është se lënë qarqet. Sokoli pa lidon që në rastin e Elbasanit ka një jo mungesë kapaciteti, por mungesë vullneti për ti bërë sa i kuptovon. Domethënë statistikat më e dobët e policisë në 20 vrasje ka vetëm 2 identifikime. Askund në drejtori nuk ndodh në rastin e Elbasanit. Këtë po them unë në pikë, këtë thonë edhe. Shikoj, çka ka pasur probleme me rendin Elbasani këto dihet, por nuk është se është policia gjithçka është, domethënë tashmë ka ngel pas dore. Janë ekipe tëra që punojnë nga prokuria, nga policia, janë pak të sofistikuara, nuk janë kaq nuk janë të rastishme. Jashtë një zinxhir që ka filluar herë. Prokurorët si vodën dosjet më të rastishme, ja vodën zyresh në procedime. Tani do të shkinez dëruj policia dëruj zyrat e prokurorit. Mirë, në koncept. Ferrat. Alban, jo për të ndalur pak dhe tek mesazhi atit zotëris. Kemi pas kurizit tënd, ke një tjetër viktimë, atë që është një nga ngjarjet më të rënda që ka ndodhur. Bëhet fjalë për ngjarjen pak ditë para zgjedhjeve ku viktimi mbeti Pierin Xhuvanin në Elbasan. Dhe atje, sot pas hekurave gjendet një ish polic special. Patjetër, po ai ishte vrasës më pak ditë. Nuk ishte vrasës më pak ditë. Ne mos i ngatrojmë. Jo, ku i ngatrojmë? Logjika është kjo, përdorimi i personave. Ai zotëria atje për mendimin tim ka reaguar sepse ka qenë në kushtet për të reaguar dhe të gjithë kolegët e tij unë personalisht nuk e njoh, por jam i interesuar dhe kam pyetur, ai ka qenë një djalë shëmbullor, tetë përgatitur, por logjika është kjo. Personat që hidhen nga shteti jashtë janë të prirur të përdoren jo vetëm politikisht, por edhe nga grupet kriminale dhe edhe Sokoli e tha sa ish zyrtar apo qoftë ushtrisë apo të policisë janë larguar pa motivacion sot nga radhët e unë. Po mirë, po kjo nuk do të thotë që ai të hidhet bashkëkohë me krimin dhe raste të tjera tepër të rralla. Nuk kanë nuk. Po janë raste tepër të rralla, mos pikërisht mos ta themi atë. Ja, mund të ma përmendësh një rast ku një komando ose një herë nesër është përfshirë? Ma thu një rast. Komando vjedhin Erinasit. Vjedhin Erinasit. Vjedhin Erinasit. U paqë në momentin. Dyshimet janë në video. Po flasim dyshimet janë në momentin e paqë për Erinasit. Zoti Shala, dyshimet janë edhe për vrasjen e vrasja për Zoti Shala. Vrasja me snajper në Rrushen. Fat Zoti Shala, vrasja me snajper në Rrushen. Edhe aty u dyshua që është prova. Domethënë, ai lloj përdorimi i armës nga 800 metra në Via Ajrore dhe aq preciz nuk mund të bëhet nga një njerëz i cili merr pushtën. A tha Sokoli që ai që vrau ai 20 vjeçari që u duk sikur ishte aksion perfekt në Tiranë me biçikletë kombinim. Kjo ishte një 20 vjeçar që s'kishte kap armën me dorë. U serviti javë doli bëri vrasin. Po kështu do kapën edhe këta, kishin sigur. Dhe këta që vinë. Po kjo është e rëndësishme që thot zoti Shala që ka përparime dhe shumë shpejt do ketë lajme në ngjarjen e një tjetër histori. Ne kemi pasur kontakte, po e them këta që kjo është sigurt. Këta janë njerëz që kanë qenë të skeduar nga policia apo jo? Flasim për viktimat. Ka këta disa janë jo vetëm që kanë qenë të skeduar, po një pjesë lidhë tyre janë edhe brenda. Pra është në seri kjo, nuk është, pse ju thash, kjo janë bars diku tjetër, ka filluar një herë për trafik droge dhe pastaj vazhdon siç e ka varianti shqiptar që nuk i dihet kur do dali puni. Ku përfundon linja e gjakut. Po ndërkohë që janë këtë të Elbasanit se pak a shumë e di një nga pisat e timit. Pisën ajo është 2011-s. E vrasjes të Trefisht atje dhe më vonë dhe vrasjen në Belgjik. Parandalimi ku hyn këtu kolonel? Shiko, ku hyn parandalimi në një histori që ka filluar që në 2011? Duhet të kuptojmë diçka. Policimi është art në vete. Se dhe, kam kohë që se dëgjoj fjalën është aja e policimit. Absolutisht, absolutisht. Po sigur s'po... Shiko, këtu parandalimi në këto lloj ngjarësh është tepër i vështirë. Kjo bëhet vetëm nëpërmjet hetimeve proaktive. Hetimet proaktive janë këto që po bëhen duke filluar pa ndonjë ngjarje me përgjime kur janë grup dhe del informacioni që këta po përgatiten për ta bërë. Këto janë raste që nuk mund të në një organizatë kriminale është shumë e vështirë që ti të parandalosh një akt nëse ti nuk ke dikë nga organizata kriminale. Dhe këto organizata jo vetëm për raste të tilla për parandalim, por nuk arrin dot t'i godasësh nëse ti nuk bën penduar nga radhët e tyre. Është e ka gjithë bota këtë poli, nuk e ka vetëm. Ti unë di atë, po të dy rastet kishin më pak se një muaj që ishin kthyer nga jashtë shtetit. Po Everestin mos gaboj ishte. Atëherë çfarë ditë që kishte policia? Funksionon policia kriminale, agjentët e terrenit? Absolutisht që funksionon, sepse nuk është problemi ka funksionon informator. Nuk është problemi ta ndjekin vetëm për të mos u vrar, po duhet ta ndjekin edhe për të zbuluar
kë do takoj ky që erdhi nga Belgjika apo i tjetri, çfarë po bën? Sepse rrjeti ju indicet i keni, dosja është. Aq sa janë informacione punohet. Mirë, policia kriminale punohet me informacione. Punohet. Un them që punohet shumë, punohet me letra. Me kushtet e sotme kërkohet një ritëm tjetër. Faktikisht kërkohet një ritëm tjetër i punës me burimin e informacionit. Edhe kjo është vazhdimisht në polici. Absolutisht. Edhe kjo u kërkohet, edhe kjo ka të bëjë shumë edhe me zoti Shala, më falni për këtë. Mos ka bëj, kam përshtypjen që policia vion ende punon me mënyrën si ka punuar policia kriminale të paktën kur keni qenë ju drejtor para X viteve. Dhe punon vitin 2021, po nuk shkon kjo. Nëse jo, krimi, nëse krimi evoluon, nëse krimi evoluon, edhe policia duhet të evoluojë. Rjeti informatorëve sot ku është? Unë kam informacione që të paktën baza financiare për rjetin informatorëve nuk shpenzohet nga policia. Pse nuk shpenzohet? Nuk harxohet. Digjet. Pse nuk harxohet? Ku shkojnë këto para? Nuk është para policia të mbajë rjetin e informatorëve? Ti ke informacione sakta dhe ne si qendër kërkimore shkencore aty kemi bën një studim të thelluar për këtë punë, kemi vënë pikat mbi i, apo kemi bën dispozicion politik bërës të organizatës policore. Kjo që thuti është e drejtë, po nuk është se kanë munguar fondet në këtë fushë, po nuk janë harxuar. Nuk janë harxuar sepse nuk mund të shpërdorohen nëse ti s'ke burimin të duar. Pra, ta marri atë fond ai që e meriton. Ka, unë po ta them, ka probleme këtu, ka probleme. Megjithatë, një planifikim i vrasjes stilit mafioz gjithsesi mbetet i vështirë për tu parandaluar, apo jo? Shumë i vështirë, ajo kërkon punë kolosale, kërkon... Po problemi është po kthehen në akte terroriste, po mirë. Si? Po kthehen në akte terroriste, se janë, Elbasan është i traumatizuar. Është gjithë qyteti, unë fola me disa miq atje, domethënë janë vërtet të traumatizuar. Edhe tani këto kalojnë nga aspekti që thoshte Edi Rama në një intervistë, hëngshin kokën. Kalojnë nga ky aspekt, sepse është problemi që po ndodhin, guximin që ka marrë krimi dhe neglizhenca. Për mua policia është politi një fëmirë, se bashkë paktën kemi 5 vjetë që po, nuk tani, admen. Tani, është më vëdu violent krimi në këtë moment, po thua një që policia neglizhon. Gjo, ka një vështirë që nga ky Elbasan. Jo, nuk është, ose ka një Elbasan, po punu. Dhe nuk ekziston. Po si ka mundësi nuk thua do të një fjalë më që shka për policia? Po policia blihet në New York nga krimit, qatë keqe ka? Sepse çfarë keqe ka? Çfarë keqe? Po që të ta pranojnë, që ta ndryshojnë. Shikoj çfarë ndodhi në Elbasan. Shikoj çfarë ndodhi. Jo, si merr shifrat e kontrollit brendshëm sa rase janë penalizuar nga punojësit e policisë. Ky grupi Soel Çelës, që vajti i bëri krashillik në drejtorit të policisë atje. U ndal u bë gjithë ajo buj e madhe që tek tregu për babain e te tregu i babait Soel Çelës. U hoq 60% të oficerëve. E gjithë stafin. Fal poli, u hoq edhe në drejtorit. Edhe në drejtorit. Të dielu martove, të hanë në punëshkove, u hoqën të hanë pas dy javësh i rikthyen të gjithë. Domethënë kuraj. Po çfarë është ky mohabet? Qartë, okej, okay, mirë, do e mbajmë te kjo pikë dhe do flasim. Edhe personel nuk kam. Zoti Shala, se i rikthen politika. Në pjesën e dytë do flasim për këtë. Pas pak publicitet. Në 4 muajt e parë të këtij viti është shënuar një rritje e vrasjeve krahasuar me një vit më parë. Nga janari dhe deri në fillim të muajt maj janë regjistruar gjithsej rreth 24 vrasje. Ekzekutimet mafioze prej vrasësve me pagesë janë shtuar, shkaku kryesor i cilëve mbetet larja e hesabeve nga prishja e pazareve të drogës. Të paktën 7 vrasje dyshohen si atentate nga vrasës me pagesë të tipit mafioz. Në fokus të krimit janë sërish pikat e nxehta tradicionale, duke filluar nga Durrësi për të vazhduar me Shkodrën, Fierin, Vlorën, Tiranën dhe Elbasanin. Në të shumtën e rasteve, vrasjet e këtij 4 mujori e kanë çuar policinë në fushë kruaj, aty ku gjenden pjesa më e madhe e vrasësve me pagesë. Mëngjesin e 25 shkurtit, një ndër zonat më të populluara të kryeqytetit u trondit. Të shtënat e silenciatorit ishin në drejtim të 66 vjeçarit Behar Sofia, i cili u vra përballë piramidës, sapo kishte dalë nga banesa. Autori u largua qetësisht me biçikletë. Edhe qyteti Durrësit është tronditur 2 herë gjatë kësaj kohe, ngjarje akoma të pasbardhura. Vrasja e Edmir Begut dhe pak kohë më vonë edhe e miku të tij Edmond Koçi, i njohur Simon Çekiçi. Në Fier u vra Shkëlzen Kastrati në ditën e parë të shkurtit. Ngjarja është zbardhur, por pjesa më e madhe e autorëve janë në arrati.
Në Vlorë vra agenti anqari në mes të qytetit. Një karikator plumbash u shkre edhe në drejtim të Bardhok Planit në Shkodër dhe vetëm pak ditë para zgjedhjeve u ekzekutua Pierin Xhuvani në Elbasan. Megjithatë, gjatë kësaj periudhe nuk ka munguar edhe krimi brenda familjes. Qarku i Gjirokastrës, i cili ka numrin më të ulët të banorëve për qark, rezulton se ka koeficientin më të lartë të kriminalitetit për 100 banor për vitin 2020. Ndërsa rrethi që ka më të vogël këtë koeficient është Dibra. Ky konkluzion në rrjedh nga raporti i prokurorisë së përgjithshme për vitin që lan pas, i cili ka analizuar koeficientin e kriminalitetit në të gjitha rrethet e Shqipërisë. Jemi kthyer në pjesën e dytë dhe bëm një renditje të le të themi të rasteve që kanë ndodhur nga janari këtij viti dhe deri në këtë moment. U duk sikur edhe në periudhën para apo dhe gjatë fushatës elektorale pati një intensifikim të ngjarjeve të rënda. E konstatoni dhe ju këtë fakt? Shiko, historikisht në kohë të fushatave elektorale ka pasur tendenca në rritjes së aktivitetit. Pse? Kjo lidhet pak edhe me mundësinë e angazhimit të forcave policore në pra i është dashur të merren me garantimin e fushatës, me aktivitete, me strapacime, me gjithë edhe shpesh ndodh që jo shpesh po në pothuajse në disa raste ka ndodhur që ka patur rritje të parametrave të krimit, pavarësisht reagimeve të shpejta që janë bërë. Bile në disa raste ka patur edhe në i rast shtim kultivimi. Paktën në rastin e kësaj fushatës që u bota shme, nuk u përputh kjo afati i fushatës me kohën e mbjetës. Edhe kjo jep mundësi tashmë që ka kaluar në fushatë masive, policia ka kalu intensivisht tashmë, domethënë u qirua edhe nga fushata elektorale të merret me parandalimin e kultivimit të kanabisit. Fakti që po bëhen edhe në ambientet të mbylla do të thotë që po punohet shumë, do më thënë, është tu Afrika, sepse mos harrojmë me polin i majmen me ara ishin tashme, punohet, si që punohet mes Londres, është bon mes Tiranës, është bon mes, pra po luftohet, punohet me edhe me informacione, punohet me dhëna tjera, pra nuk mund themi që, apo themi që policia bënë sikur si shef. Më kupton? 2016 në fakt i zbuloi zoti Shah. Po jo, jo edhe tani ka kemi raportin e fundit. Ai lexove dia raportin. Kam lexuar gjithë raportin. Çfarë raporti? Ai ishim vendi thoshte pavarësisht se ka ulje të ndjeshme nga 2016-a, jemi vendi kryesor në Ballkan. Që furnizon në Europë. Tani çfarë Londra në dim Londra, po Londra. Je vendi po tash je si 2016-a apo jemi si po, jo, me parametra shumë të ulët. Jemi më pak se 2016-a po prap kampion. Po mirë, si prap kampion. Po ke qenë kampion ka raport, je qenë kampion. O poli, ke 30 vjetë që ke qenë kampion për kanabisin. 30 vjetë. Raporti fundit e Europol. Pra ka ardhë vetëm duke rënë. Kultivime ka ardhë duke rënë. Jo, përse është me kërë. Janë goditur, grupët janë goditur. Janë goditur, pra, je ka shumë. Pasaj, e raporti më thënë, laj pak i shije, pak i si këshu, dhe më thënë, se mere shumë me etninë shqiptare, se sa mere me krimin. Dhe më thënë, aj merte Kosova, Shqipria, i nëzirët qëndrat e... Jo, jo, se mere me Sërbin, mere me Rumani, mere me Bulgarin, me Macedonin. Hartat se që nëzirët. I merte gjithë edhe aty, në që se ke ledzuar, aty dilte që ta bashkunojnë tani. Nuk janë më tani krim shqiptare, krim sërbe dhe nuk kamë... Nuk është herët, ata kanë analizu dhëna nga mediat, nuk kanë dhënat e inteligencë, nuk janë dhënat e inteligencës ato. Ata marën qarë raportohet dhe bëjnë analizë. Bëjnë analizë, botojnë raporte, janë organizata... Qëfar thot departamenti shtetit, qëfar thonë raportet e tira? Raportet thonë që ka rritje të luftës kundër krimit. Kusht cili raport? Po gjitha raportet që kanë thonë? Ka rritje të sekuestrimeve. Ka ti ke mrena 4 muaj ke 200 rreth gati 200 kg heroin të sekuestruar. Heroin? Kokainë. Të sekuestruar. Ke dy raste, një me 45 kg, një tjetër me 154 kg. Besoj se e dini. E di po është. Tash ju thoni kështu se ka teori tjera që thon fakti që po vjen do të thotë se bëhet. Po atëherë ta luftojmë apo mos ta luftojmë? Nga raportet e ndërkombëtarëve, këto 200 kg që janë kruajtës e dhëmbësh, kolonel, dhe ti e di shumë mirë, do më thënë që kapet me
me statistikat, me që edhe njeri, je ujk i vjetër i kriminalistikës dhe i statistikave, e di shumë mirë që kapja dhe nga vende me polici të fuqishme është 10%. E asaj, asaj që në fakt xhiro së në vizë. Unë nuk po them që ne kemi kapë 100%. Po të marim të një qofë se janë 200 kg të kapura, kemi 2 tonë të cilat të kokan në vizë. Poli, tu puna është të ndërtohet sistemi, të luftohen, sepse drogë do ketë, trafik droge, por të luftohen se ketë agjensitë zbatimit ligjit të jenë, dhe më thonë, të luftohen krimin, seriozisht. Kjo është kryesor të ndërtohet sistemin, edhe në Amerikë 10% kapët, po atje funksionon sistemi. Këte, kjo po arrijet, të funksionoj sistemi. Me që jemi ke sistemi, doja të thoja, ja, si që kemi në mënyrën se si i shojmë të gjithë viktimat e këti viti. Atëherë, unë do t'ju sjell në vëmendje që po kaq ishin edhe në 2018-ën. Dhe me që po flasim për raporte, se flasim për raporte të ndërkombëtarëve, ndërkohë që e dim situatën se si është në Shqipëri, kemi raport tjetër i cili thotë në 2020-ën në Shqipëri gjykatat shqiptare dhanë vetëm 6 dënime me burgim të përjetshëm. Pra, në 50 vrasje të 2018-ës, ne dhamë vetëm 6 burgime të përjetshme, të cilat lidhen njëri që vrau natën në Tiranë, 3 persona brenda një procesi gjyqësor në Fier, të cilët vranë një biznesmen në një exchange dhe një vrasje në Vlorë dhe ajo në pra kaq pak japim ne. Apo ka dhe Spaku një vendim të 2020-s me ka se Spaku është veçantë, ka 7, më fal, është dhe dënimi me burgim i përjetshëm i qicit grek që sapo përmendëm. Pra 7 komandos. Tani, sa vrasje për të cilat ne jemi shqetësuar sot? Kemi 18 vrasje albanëve në koncept. Do të shohim, se do ta shohim mas 2 vjetësh se do kohën e vetë hetimit. Sa dënime me burgim të përjetshëm do të jepet për të gjithë ata që kanë ekzekutuar? Dhe un jam 100% i bindur që dënimet me burgim të përjetshëm do të jetë për një ngjarje tjetër të Elbasanit që ne nuk e kemi këtu, për atë që vrau gruan atje, ai do marrë një burgim të përjetshëm, siç duan këta ta rregullojnë në sistemin e tyre gjyqësor, pra që kanë gjetur një mënyrë për të rregulluar praktikën e tyre gjyqësore për çdo vrasje familjare apo vrasje në familje, japin direkt burgim të përjetshëm dhe mirë e bëjnë, nuk kanë një gjë, përderisa ne ndryshuam, ashpërsuam, e kishim në një moment një problem. Atëre, hajde ndryshojmë dhe i praktikë ligjore. Nëse kryen një vrasje, përderisa kemi shqetësimin e opinionit publik, i cili ndodh, nëse kryen një vrasje mafioze, pse lëm akoma në kod penal nga 15 deri 22, po mund t'i japim dhe këtë mund t'i japim. Atëre vëmë një tavan. Unë mendoj që asnjë nga këta, ashtu siç ndodhi në vrasjet e 2018-s, që ishin më shumë se këto që po ndodhin në 2020-n, nuk mori një dënim me burgim të përjetshëm. Pra ti thua që ashpërsimi politikës penale do të uli ritmin e vrasjeve të stilit mafioz? Po kush nuk mund ndodhi kjo? Patjetër, patjetër. Absolutisht ajo duhet të jetë kryesorja. Kush e ul? Nuk e ul. Edhe krimi i familje, pse ul krimin familje? Dakor. Ul se u ashpërsu. Krimi i familje është në përgjithësi krim pasioni. Ndërsa kur flasim për krimin organizuar është në përgjithësi dikon e metodike e mirë menduar dhe më fal Sokol, krimi organizuar specifikën e tij ka që nuk vret kot, domthonë nuk vret në gjak nxehtësi apo jo, po vret në momentin kur mendon që kjo vrasje është biznes, i intereson për të ecur përpara, për territor etj etj. Pra në këtë lloj kuptimi ç'a vlerë ka politika penale? Them unë edhe vrasja politika penale. Po penalja e ka dhe me burgim të përjetshëm vrasjen ç'është kjo? Se ç'a dorë? S'jam dorë. Po a themi ne që ata që bëjnë vrasjet në përgjithësi janë të rekrutuar? Pra bien profesionistë. Një sekond, ju lutem. Ta mbyll. Ta bëjmë jo me që e bëra pyetje zotit Çala për këtë. A themi ne që ata që po bëjnë vrasjet për llogaritë krimit të organizuar janë të rekrutuar, janë persona që paguhen për atë punë. Atëherë, nëse ligji do ishte shumë më i ashpër, edhe ai që do hyjë do ndërmarrë atë veprim do mendohet mirë. Ose do rritet çmimi i vrasjes. Normalisht që do rritet, por do ta paguajmë me kohë jetën punë. Tani të lutem, ai vrau policin vetëm se tregoi kush e punosi. Mos i leti fillon nga 15 vjet deri në burgim përjetshëm. Se po e le nga 15 vjet, për shembull, deri në burgim përjetshëm. Edhe unë më shes kolin në këtë që thotë se ka ardhur koha që këtu duhet bëj një kod penal i ri komplet, sepse ka filluar që në 95-ën, domethënë, ka vetëm ndryshuar me kaq ndryshuar me aq, ka shkojnë 5 faqe vetëm ndryshim që i bën vite. Pra,
normalisht që ka vite bile që punohet, besoj se do ndryshojnë gjërat, do ketë edhe ashpërsime në fushën caktuara. Tani problemi është që kjo më fal, vetëm ta. Për të shkuar logjikës se tha zoti Shala dhe Sokoli, problemi është që tek vrasjet e pagesë pak në çfarë vërehet re kohët e fundit. Vërehet që kapen vetëm ekzekutorët, nën kontraktorët, ndërsa porositës nuk kapen. Rasti më i fundit është rasti i viktimës në mes të kryeqytetit Sofis. Kemi vetëm ekzekutorët. Kemi nën kontraktorin. Kush e porositi? Por porositës nuk dihet sot. Kemi rastin e, mfal, atëtapit në Kamës. Ata si John Mena, kemi gjithashtu vetëm ekzekutorët. Po pse ndodhi? Është hyrë një penduar i drejtësisë, po nuk kemi shkuar akoma tek porositësi. Kemi arrestuar dhe nën kontraktorin. Ndërkohë Koka, ai i cili dhe kodi penal e dënon më shumë se ekzekutorin. Do i çikoj, do i çikoj. Po pse ndodhi kjo? Do të kohën zoti Shaq. Ja, ja ta them unë duke marrë me dorë. Pse ndodhi kjo? Ja ta them unë dhe logjikën pse është krijuar vrasja me pagesë ose një akt. Jo, pse është kaq e vështirë për të shkuar te porositësi është pyetja. Po sepse porositësi për çfarë ka bler? Kush e blen? Krimi organizuar, s'ka fuqi këllqe, krimi organizuar me vra? Ai është koka e krimit. Por ai delegon për ca lek, për gjejsim penale që ti do mbash. Po. Ha? Po shkon. Ti nuk i blen atë familjes së ekzekutorit. Nuk ka probleme një njeri, domethënë, un po të sjell një rast në Tiranë, një ndër njerëzit më të rrezikshëm në Tiranë, shkon dhe porosit një akt kriminal për 5000 euro vet, ai i cili ka kryer shumë akte tjera më të rënda kriminale, porosit për pak më tej, porosit pse? Se nuk do me mbajt më përgjegjësi penale. Pra, që përgjegjësia t'i shkarkohet dikujt tjetër, ai që do paguhet për këtë krim, jo se krimi organizuar, nuk ka të ta bëj këtë vrasje. Ose kol, përgjegjësi penale mban ai dhe mban më shumë se ka i bash krijuar armë. Edhe po doni, problemi është gjunarësi të shkosh deri tek ai. Problemi është, atëherë kthehemi edhe një herë, kthehemi te sistemi korruptuar, te sistemi i shitur përgjithsisht dhe këtu është dua, sistemi drejtësisë po thonë këtë. Jo i drejtësisë, fillon që poshtë, që tek hetimi shkon deri atje ku nuk bie telefoni nga politika, nga shefi i madh se nuk po flas, unë e di sa vuajnë policët e shkret. Me ato rroga, me ato kushte, me të tjera të tjera. Ndonjëherë pengohen edhe nga prokuroria sepse ja veshim gjitha policisë, po probleme ka dhe prokuroria, ka shumë probleme biles, më shumë se policia. Dhe çfarë ndodh? Dhe ndodh, domethënë që nuk ja mban. Ore, neve na ndodhin vrasje, ne jemi ambientuar me një gjë që është elemerishme. Ne na ndodhin vrasje, themi u vra biznesmeni, po ai është kriminal, është trafikant droge. Pse? Dhe çfarë është kjo? Kjo është që është kthyer krimi në biznes. Është kthyer krimi në politikë, është futur në parlament, është futur në administrat, është ka investuar në media. Ky është realiteti, do të thuash dhe kjo, ndodh edhe në botë. Po, ma e pranoj unë. Ka ndodhur edhe në botë, ndodh edhe në botë. Por si do t'ja bëjmë tani, si do t'ja bëjmë që të mos trashet më shumë zullumi, sepse këto lloj vrasësh, le të thonë çfarë të duan, të bëjnë alibinë kujt të duash. Këto lloj vrasësh, un kam 25 vjet që ashtu po. Unë aktualisht, në shekullin e 21, nuk i shikoj në Evropë këto demonstrime. Nuk i shikoj në Evropë. Demonstrime në Evropë? I pash para një jave në Meksik. I shikoj vetëm në Meksik. Këto nuk ka? Në vend më thua një vend, një vend të Evropës. Vitet e fundit. Me kallash në mes të rrugës, zëni e prite. Një vend. Nga këto? Po, një. Në Meksik. Në Meksik, në Ekuador që the ti, po. Ore në Ekuador jam vrar shqiptar, në Spanjë ka sa duash më. Kshu, vrasë të fillojnë. Po le, nuk e ka as fillojmë me gjithë kallashnikovin ai atje. Ore, un tani un ndjek lajmet, un ndjek 24 orë lajmet. Nuk e ka as fillojmë me gjithë kallashnikovin. Ore, këto vrasësh nuk ekzistojnë. Ka vrasje një herë në vit, një herë ashtu dhe mos thoni që mos nuk ju bëhet alibia këtyre. Kjo tregon, kolonel, kjo tregon që këta janë aq të sigurt, aq të kopësitur. Ti ke përgjimet e çapjave. Që morë ti ke atentate këtu snajper andej, min me telekomandej, zhduke, njeri e dik makinën tjetër vetë e të shmonton, e bën skrap të garaj dhe fut, ky Elbasanit, dhe ti i Vlorës, dhe qarë pëndodhë, ky të gjitha këto të regojnë që këta kanë arritur në nivelin që nuk kanë frikë. Pse nuk kanë frikë? Sepse të përgjimet e të vrasja ish policit, që u arestua tani, i thot do shkosh, i thot vrasit që porosit do shkosh, se kemi folur ne dhe me policin dhe me prokurorin në këto orë, s'ke njeri, s'jan policit.
Këto janë edhe prit. I hipopolizoni çik për t'u dhënë garanci atyre për t'u nuk si kemi fol. Po jo më po si mund thot ai që un kam fol me policinë, kam fol me prokurinë, po të ketë fol me ato shkoj po vetë. O zoti Xhavit. Nuk ka folur se e ka se ja siç bëj në kont tuaj se e kam çik mik të toleroj pak aty për patentën e për një targ. Ore ka tani ka buxhet, mo kanë buxhet sa buxheti i shtetit. Po ti mbledhësh gjithë këta, domethënë të kanë buxhet. Ka buxhet pra porosit vrasjen se s'do. Po jo porosit vrasjen, mos se është puna vetëm të porosisë vrasjen. Po aty është kundërshtarët. Jo më Sokol, është puna që para se të porosisë vrasjen do marrësh dhe masat, mos kapem, mos zhite kun. Ose se to e thjesht, po ta thotë deri në fund, është cikël ai tjetër më burr. Po është cikël më. Po pse e çon tjetrin? Themi prapë te kjo marrëdhënie e prishur që duhet ishte në të kundër të policit dhe kriminalit, ndërkohë që Poli thotë që në fakt polici dhe kriminali her pas here gjenden në situatë bashkëpunimi, apo jo, e thënë me pak fjalë. Por tani unë nuk dua ta paraqyjoj se këto janë unë nga që i di dhe këtu ndoshta po flas pa gabim. Po për shembull Sokoli e kapi ç'është ky polic që iku me vrap me qesë dot. Si do ta kap? Unë e kap ndryshe çdo polici aty. Unë atë makinë. Unë kap ndryshe. Unë se kap ashtu. Mirë, Koli referua. Se çdo aty ai mos ke qendrën në detyrë. Ore ne mos ke qendrën në detyrë, domethënë është gabim të paraqyqur. Mund të qendrën në detyrë. Se jemi shqetësuar ne polici do filloi ka filluar një hetim do filloi edhe për të edhe shërbimi kontrolli brendshëm para sy. Do dalë arsye pse ishte ai aty. Patjetër, është procedurë standarde. Është procedura e gjithë edhe zhduar në gjithë Shqipërinë në për Darka e në për Dreka, tani që ne i dim. Edhe pra mirë, po ne di shumë mirë. Ore jam dakord. Shqetësimi jon në këtë rast nuk jemi ngritur, ne jemi ngritur sepse asnjë nga viktimat ndjes për nuk është profesor doktor, nuk është jurist, nuk është gjykatës, nuk është ku diun, një njerëz që ka vlera në shoqëri dhe jemi shqetësuar. Ama janë vrarë duke tronditur opinionin publik. Po pra, po sepse sepse vrasjet janë tronditje publike që kemi marr. U shoh një polic i cili një minutë flas un tani. Shoh një polic i cili në vend të reagojë ikën me vrap. Nesër ndodhem unë në një automjet. Po, dhe ky polici që duhet mbroj, ky ikën me vrap për vete. Bitur, në këtë koncept. Po ti kishe në ngjarjen e Pirin Xhuvanit gjithë zinxhirin komandues aty me duar në xhepa dëshu i ikën nga policia. Ishte një edhe as kapën as parandaluan vajtën para vras atyre. Po çfarë të thash unë që i bëra burrat mirë ata që thuan atë gocë. Edhe s'u mor asnjë mas për ata. Ore, i bëra burrat mirë që thuan atë gocë. Po jo më pse nuk ka. Ta dëgjoj pak zotin Shala për shiko, raste të tilla ku ka punojës policie të korruptuar absolutisht kanë policinë e shtetit, janë zhvilluar hetime, janë bërë arrestime, janë po, mund flasim edhe me shifra, ka me dhjetra procedime penale që bën, kjo është pjesë e dinamikës. Krimi do luftohet gjithmonë, nuk mund të ketë krim të organizuar. Alban nuk mund të ketë krim të organizuar nëse nuk përpiqet të ketë kontakte në polici, në prokuri, në gjykat, në dogana, aty ku do ta zhvillojë aktivitetin. Nuk mund ta kryej dot aktivitetin krimi organizuar. Nuk e gjet Xhavitin do rekrutoj tjetrin, nuk e gjet atje do se s'bon. Pra, puna e pra ne ka një agjenci brenda policisë që merret me zbulimin e këtyre, me kontrollin e këtyre dhe që do godasi X-in, do dalin nesër një tjetër. Kjo është pjesë e dinamikës punës bashkë me luftën kundër krimit. Pse? Sepse duke ndodhur në ambiente të tilla edhe mundësia e korruptimit është më e madhe. Është më e madhe, është e pranueshme kjo edhe nga ana psikologjike. Pra ato oferta që ju vinë etj. Pra, kryesore është që këtu po me kalimin e kohës po dalin policë më të trajnuar dhe që janë më të përgjegjshëm për detyrën që kryjnë. A ka probleme, ka sa dush probleme për të rregulluar. Absolutisht po, që ka probleme për të rregulluar. Por nuk mund të themi ne që jemi në atë derëgje që gjithë policia është e korruptuar. Nuk mund të themi kush, vetëm kush po e marr rendin dhe sigurinë në Shqipëri. Kundrazi, ata kanë marr çdo gjë që kërkohet për herë. Policia vuajë të shkretë edhe kur Bitërmeti, edhe pandemia, edhe kjo gjithë ke polici shumë. Në momentin kur ngrihen akuza që kokat janë të korruptuara dhe të lidhura me krimin. Polit, lutem. Në momentin kur ngrihen akuza që politika është duke bashkunuar me krimin organizuar. Në momente fushate elektorale, në momente kontrolli territorin në një zonë caktuar, blerje votash e kështu me radhë.
dhe nuk po themi dhe unë e kuptoj që në pozicionin tuaj juve nuk mund përzieni në një bisedë e cila është thellësisht politike, pavarësisht se ka elemente të krimit organizuar në vetvete dhe ajo. Por, sikur ta marrim dhe si hipotezë, një polic i cili dëgjon që politika është e lidhur me krimin, bashkëpunon me krimin, është e përzier me krimin, dihet i inkurajuar apo i dekurajuar? Ai dekurajuar, absolutisht, nuk diskutohet kjo. Nuk diskutohet kjo, Alban. Që ndjehet ai, po ne kemi pas qenë vite më përpara në situata kur ti përpiqesh ta bëj arrestimin, ai tjetri merrte fshehtë edhe në makinë edhe po çfarë të bësh tash? Un kam zgjidhur këtë profesion, ai ka zgjidhur atë profesion. Qartë, po pra kjo, do t'i dal, do t'i po nuk është një rajon të trajnoni policë më të mirë dhe gjithmonë më të mirë më të formuar. Puna është si zgjidhet kjo çështje që që policia të bëj punën e saj pa parë nga politika, nëse politika e mbështet apo duhet kohë, sepse ti ke edhe bile në Ballkan është në përgjithësi, nuk është vetëm në Shqipëri, ti ke edhe në Greqi, policia nivellet pak të nivellet e mesme dhe të larta tronditen në prag zgjedhjesh. Kur ka sidomos ndryshime pushtetësh, që Greqia është vendi bashkimit evropian u bë disa dekada. Pra, është lidhje çiket me jemi vende të vogla, vende që e dim se ku hyni ky, ku doli ai. Mos harrojmë pasaj ti ne i themi policia kur ti para 3 vjetësh apo 4 vjetësh në parlament kishe mbi 7-18 vjetë me rekorde kriminale. Pra, duhet puna e policisë normalisht kërkon edhe ne shpesh merrem edhe me rishikimin e kurrikulave, me gjitha për t'ia ngritur në një nivel më tjetër. Kërkon. Pastaj ajo polici është në këtë ambient. Dhe nuk mund të kërkosh ti në Shqipëri policinë me standarde zvizirane. Duhet jemi të qartë. Që nga paga, që nga kultura, që nga gjitha. Pra, edhe sepse edhe punoj si policisë është ka një familje, familja është pjesë e këtij komuniteti. Pra, kjo do ecë paralel edhe me shoqërinë, nuk diskutohet me emancipimin e shoqërisë. Qartë, po besoj që kur flasim për policë që përballen me krimin organizuar, nuk jemi duke folur për policë thjesht apo jo. Shiko, me krimin organizuar përballet edhe polici thjesht. Edhe polici thjesht, edhe polici zonë. Përballet kurse kemi pasur një rast që kanë vrarë edhe policinë thjesht organizatat kriminale. E ka të varë. Por, këtu pasaj, kur vinë në nivellet tjera, pasaj e ka të bëjmë me sistemin e karrierës, se sa regullë është sistemi karrierës, e tjerë, në polici. Gjo që po bonë zhvillime, trajnohen, me ekspert huaj, me gjithë shka, por, a ka probleme? Ka probleme. Synohet gjithmonë të arrijet ke më e mira. Po që, do kohë, unë a thash, kjo do të shkoj paralelisht edhe me emancipim. Nësë në lejon, Alban, pak më parë, zoti Shala, tha që në Tiranë zbulohen krimet se ka, po themi, efektiv shumë të mirë të hetimit të krimit. Resurset janë më të mira. Ja, kanë qenë historikisht, kanë qenë që para vitit 90. Dakord. Tirana kishte pikërisht. Ishte e privilegjuar. Afërmend duke qenë kryeqyteti. Mundësit specialistët e mirë vishin te me familje, me gjitha. Jemi në situatë ku Elbasani ka disa vite ka qenë historikisht dhe vazhdon të jetë një vatër e krimit. Po. Ka shkuar një drejtori policie atje, që në gjykimi tim ka punuar mirë, zbarët disa ngjarje ku shkoj, si jemi prapë në situatë ku pëndodhin ngjarje. O mos harojnë se ato ngjarje kanë 10 vite që janë zbarët. Ai hapi kartotekën e vjetër, nuk zbardhi asgjë, o jeni, nuk zbardhi asgjë, ishi në kartotekë, nxori nga kartoteka dhe shkoj, nuk zbardhi asgjë, ishi në kartotekë. Intereson, më intereson logjika. Mori guximin e nxori kartotekës. Mori guximin. Gjëra që ishin plurozura ishin plurozura. Pranojmë logjikë. A ka një studim në radhë të policisë se ku duhen çuar këto resurse? A ka një studim për Elbasanin si ndarja e resursave. Qendër, si qendër e trafikimit të drogave të forta. Sokoli ka bërë një emision shumë të mirë për heroinën afgane që vjen deri në Elbasan dhe kalon më tej në Maqedoni e tjerë. Ju është problemi më kryesor se Elbasani është sot për këtë qytet. Ajo është ka analiza, bën analiza për këtë punë, edhe studime, po nuk kërkon shumë ke pas firin, ke Elbasanin, këtu puna është angazhimi në luftën kundër krimit, por këtu nuk është vetëm angazhimi i policisë. Kush e përmend punën e gjykatës, punën e dënimeve. E kupton? Nuk është vetëm punë policore. Jo, është një çështje tjetër. Sa herë ka shoqëruar edhe këta çapjet e gjithë këta policia. I merrte pas 3 ditësh, dilte të bënte karshilleg aty. I liron të gjykatën. Po i liron të praçë. Ja, pra, do të flasim tash që të gjithë viktimat e këtij viti kanë qenë ndonjëherë në burg. Unë nuk besoj që i ka liruar policia. Ka liruar gjykatën. Dhe unë jam i sigurt që do shohim dhe aty ku
Çfarë pret në 2020-ën politikë të egër penale ndaj vrasësve, kur jep vetëm 6, ndërkohë që 28 gjykatës dhe prokuror kanë vajtur, kanë kërkuar mbrojtje se kërcënohen. Pse e zgjodhën këtë profesion kur ndjehen të kërcënuar? Pse e zgjodhën më? E zgjodhën për paga të mira, ndjehen i kërcënuar. Mos e zgjidhje prokuror, pse ç'a kujtoi ai? Që do ulin të tjerë kërcënohet apo kërcënohet? Pse ç'a kujtoi ai? Do ulin në Karrige e do thoshte këtë me burgim të përjetshëm. Edhe ky të vendoste si në emër të Zotit. Po kshu janë në gjithë botën. Dhe ç'a bëri në të gjithë këtë politikë penale të egër në gjithë botën? Ç'a vjen dhe bën papa në ditën e drejtësisë? Merr një ish gjykatës pse e bëri kot? Jo, për t'i dhënë botës se krimi po rritet kudo dhe gjykatat po korruptohen gjithmonë më shumë. Ne kemi qenë gjithmonë të korruptuar, por duket se po rritet. Dhe çfarë merr? Merr dhe lumturon një ish gjykatës i cili nuk është as Falcone as Dallachiesa. Merr për çfarë e bën papa në ditën e drejtësisë dhe të lumturoj një ish gjykatës i cili në praktikën e tij gjyqësore nuk kishte sulmuar shumë mafia, nuk kishte dhënë ndonjë vendim të madh atë që në të vërtetë ka bërë. Po kishte pranuar mbrojtjen kur ja ofruan. Dhe nuk dhe as mbrojtje nuk e kishte kërkuar, pra nuk kishte në ato pozicione të larta që i kishte vënë, ishte ai numri 1 kundër mafas në Itali. Por çfarë bën? Sjell një sinjal për çdo të thotë për katolikët në botë. E lumturon, pra të gjithë njerëzit në botë sot mund të luten në qiell me emrin e një gjykatësi. E kupton? Dhe është një hap larg shenjtërimit. Pra, një gjykatës i cili nuk njihet, ai vjen dhe e sjell në e bën në prag të shenjtërimit për atë që është barabart, po themi me Nën Terezën, e cila njihet në gjithë botën sot. Nuk ka një antar të botës që nuk e njeh. No, problemi, përmbetemi të ky problem, problemi i... Ok, doja të thosha diçka për këtë, për punën e policisë, mënyra se si po... E lëmë për pjesë të tretë, kalojmë publicitet dhe rikthehemi në bashkë, Poli, pas pak. Mirë, kemi ardhur në 15 minutat e fundit të spotlightit. Poli dohet ndryje në pjesën e dytë, në fund të pjesës dytë. Thosha që s'mund ta kalojmë kaq lehtë dhe ta relativizojmë situatën e krimit në Shqipëri. Domethënë të mos ngelemi në atë kornizën, janë të përgatitur policët, janë të përgatitur, dënojnë gjykatës, dënojnë gjykatës. Në këndvështrimin tim, ne kemi në krimi i organizuar shqiptar ka arritur në fazën e tij dhe të sofistikimit kulminante. Do më thënë, shko në burim tek droga, mund të blej armë të sofistikuarat, të pajtoj, ndoshta edhe ish marinës amerikanë, se po flisim për komando shqiptarë, se i ka budgetin e caktuar që të vitë bëj vrasje, të blej anije, dhe ka arritur në një fazë, ka arritur në një fazë që Në Shqipëri duhet një reform totale e etimit nga policia dhe prokuroria, do të thënë duhet të shkojmë te ndjeka e paras. Krimi i organizuar tani në Shqipëri, ne na trembi këto shprehje famshme të Falcones, ndiqni para. Krimi i organizuar tani në Shqipëri është për biznesmen. Pse e nxorëm ligjin e dekriminalizimit dhe? Apo jo, se u futë dhe në parlament, dhe ndoshta dhe është prapë, dhe tani sa vjen dhe po sofistikohet, nuk janë më ata të tmerrshmi që për cilët kemi shkruar neve, domethënë jo Zani Çaushi me shokë që janë brenda apo sa të tjerë janë jashtë, por sot kanë nxjerrë dhe pinjollët e tyre, i kanë bërë jurist, i kanë bërë me shkolla, i fusin deputet, futen aksioner, ndoshta edhe në banka, ngren gradacela dhe normalisht kjo është faza dhe kjo është faza, domethënë më e keqe që është faza që krimi, do më thënë, i afrohet kapjes së shtetit. Shko, po kjo lloj sofistikimi nuk është fenomen vetëm... Dhe pasaj, kod që flasim, në qofë se aji arin në këtë fazë, arin në fazë, kod që flasim për policin poshtë dhe tusin dhe investigatorin poshtë, sepse atë e urdhëron nga lartë. Kjo lloj sofistikimi që thua ti, kam ide nuk është vetëm e krimit organizuar në Shqipëri. Para një jave në Mosgaboj lexoja në La Repubblica dhe fliste për në Itali për një organizatë shqiptare e cila ishte si thua kishte bërë marrëveshje transnacionale, organizata shqiptare me dy organizata nigeriane për marijuanën dhe për kokainën. Po, në dy qytete. Habia e hetuesve italian
ishte që këta vepronin në zonat që kanë qenë klasike për mafian italiane. Dhe vepronin atje pa asnjë shqetësim, që tregonte që mafia italiane, ajo po themi e sofistikuar, nuk ka më interesin tek kjo që për ata është punë pisët. Është futur edhe ata janë sofistikuar dhe kanë hyrë këtë që thua ti për shqiptarët, këtë e kanë bërë, e ka bërë mafia italiane që tashmë janë avokat, janë jurist, janë ekonomist, janë Dragheta që punon 40 miliardë në vit, më dihet ajo në gjithë Evropën. Që ndërthuret ekonomia e errët me ekonominë legale, ndërthuret mënyrë dativ që bëhet gjithmonë dhe më e vështirë për ti shkokolepsur këto. Dakord, por diferenca është që metodologjia se si e ndjekin dhe jetojnë në perëndim këtë lloj sofistikimi në Shqipëri nuk përkon fare. Nuk ashtu ne kemi ngelur, është kjo çfarë ndodh? Ty të ndodhin vrasje se është kthyer dhe turpi botës, do të thonë kemi forcën më elitare, ndodh vrasje dhe i lëshojnë në fushkruj. Është bërë fushkruja, si kryqë, e kemë rësysh, ndodh një vrasje, vete Renea Yra byra në fushkruj. Po më mëse se shkon Opoli, nuk shkon kotë Renea në fushkruj më bukë. Po s'kap gjë, po s'kap gjë dhe është gabim që i vënë atë pozit Renea, është elit. Renea para se të shkoj duhet këtë informacion të sakt, dhe ky mungon. Ky hetim i poshtë. Vetë drejtori i përgjithshëm i policisë. Çfarë detyre ka pas Renea? I policisë ka bërë Elbasanin, ndodh vrasje vetë veliu aty 1-2, ç'më vet aty, për çfarë më vetë? Pas vrasjes. Çfarë më merr masat aty? Merr masat kur nuk shkon, kur nuk shkon, ku çalon? Ku çalon gjikundi aty? Absolutisht që bën analiza për këtë politikë. Bën analiza. Po shikojmë rezultat, po bën analiza për analiza. Dhe kjo është pak rezultate duhet ndryshuar komplet, sepse unë kuptoj poli. E ka tentakulat e do ta gjesh veten e juaj, është edhe shqetësimi dhe edhe opinioni se vet koncepti i sigurisë ka një dimension psikologjik. Bile shpesh është ka më shumë është sesa ndjehesh i sigurt, sesa në të vërtetë je i sigurt. Pra është shumë e rëndësishme dimensioni psikologjik dhe po ta jap vetëm një shembull. Shumë flitet për krimin, merrmi në mbledhjen e analizojmë dy vrasje, gjithë ta burra këtu, apo 14 vrasje, 18 vrasje që kanë ndodhur për 4 muaj dhe në 97 kanë ndodhur 1447 vrasje dhe nuk ishte kush shqetësuar. Pra, vet shqetësimi, vet ishte një periudhë traumatike ideja, gjithë shtetit. Pra, vet ky rritja e nivelit të shqetësimit edhe për ngjarje të tilla, jo në atë sasi të madhe se çiqë, tregon përgjithshmëri dhe tregon që kjo në një farë mënyrë i detyron forcat e agjencisë të zbatimit të ligjit ta vazhdimisht ta rishikojnë punën e tyre. A kanë fuqi po? Si? A kanë fuqi? Po, nuk po themu se s'ka specialistë, e di unë shumë mirë, ka specialistë. Fuqi kanë dhe do ketë tjetër gjë. Do ketë më shumë. Nuk i lënë të punojnë dhe të shkojnë te koka. Po jo, nuk sot ishte prokurori në Durrës, kryet prokurori. Thot Sokoli u kap ai që shkrepi armën, po kush e porositi është e vështirë. Edhe porositat janë kap në disa vrasje. Mos të merr vrasjet e Tiranës që përmend Nikoli, ka dalë edhe porositi, ka dalë tjetër, mund mos jetë kap si person, po shpall kërkim, ka një shpall kërkim ndërkombëtar, pra dihet si autor. Po shpallën kërkim zëre se je arrestuar. Në Elbasan, në ngjarjet e Elbasanit, duhet identifikimi, të doli procesi, do të u fshej gjithë jetën, rri i fshehur, pra në gjëra. Pra, nuk është se identifikimi, policia ka marrimi çdo gjëje. Pra, nuk është se policia ka dështuar. Jemi mirë, okay. Shiko, unë kështu që unë ta kam marrë një trer për këtë histori rreth të Albanisë. Unë ta thash që bile unë isha që thash që ne duhet shumë më tepër për të arritur ato. Po kjo nuk bëhet vetëm me një polici, poli. Do të funksionoj gjithë strukturat, do të funksionoj gjykata, do të funksionoj prokuria, do të funksionoj gjitha. Edhe unë mendoj që edhe drejtësia e do të mbyllë procesin, të mbyllë viktimat, dalin prapë në pjesën, të gjithë viktimat e këtij viti kanë qenë njëherë në burg dhe nëse do kishte një procedurë më të rëndë penale, nuk do të ishin sot, po do të ishin në burg për krimet që kanë kryer. Ideja ishte që kanë dalë të gjithë nga burgjet. Atëherë kush e ka fajin? Se jemi akoma duke folur drejtësia e vjetër, drejtësia e re. Këta kanë qenë me drejtësinë e vjetër. Të re nuk e dim, nuk e kemi futur akoma në provë. Okej, po jo më ja ta thash pra. Nuk the. Kush ishte në 2020-ën? Drejtësia e re ishte. Se ne kemi ndruar deri tani 110 gjykatës dhe 91 prokuror. Mos gaboj, nuk duhet të jem me shifrat. Kaç kemi larguar nga dhe kemi gjysmën të cilën e kemi kaluar në sitën e vettingut. Dhe ky vettingu që kam përshtypjen që po vjen me ca të papërgatitur, të paktën mëndërisht për atë që do bëjnë, për të përballur, duket që nuk shohin televizor,
duke që nuk e kanë iden se çfarë do vinë të bëjnë, din thjesht që duhet të jenë drejtësia e re, po se për çfarë po vinë dhe pastaj trëmben nga krimi. Kjo është përshtytja. Po kjo të çon, sepse në një politikë penale ku ti dënon këtë që vrau gruan me burgim të përjetshëm dhe atë që kreu vrasje mafioze dhe çuditi gjithë Elbasanin, e dënon me 15 vjet, atëre për çfarë më vjen mua dhe më ankohesh për tronditjen e opinionit publik? Se kjo është qartë. Për këtë i themi bravo ne që i dhe 50 vjet. Po themi në Tiranë, ka ndodhur shumë vrasje. Gjykata e Tiranës dhe SPAK kanë dy dënime me burgim të përjetshëm për gjithë vitin 2020 në 110 çështje të krimit të organizuar. Është shumë. Dhe ku e japin dy? Për njërin që vrau kunatën, atje, dhe për një grek, pra, për çështjen e grekut i cili vrau, ku morën pjesë 6 veta dhe dënohet vetëm ky me burim. Pra, cila është politika penale? Ju thatë se pak më parë që krye prokurori sot ishte në Durrës dhe unë isha sot në Durrës. Vizita e krye prokurorit në fakt lidhej me krimet zgjedhore, ku kërkonte që të intensifikoheshin hetimet për këto krime, por sigurisht ne nuk mund të qëndronim vetëm në deklaratën e tij dhe pyetëm pikërisht për ngjarjet kriminale dhe mesazhi i krye prokurorit ishte që të gjitha prokuroritë e rrethëve për këto ngjarje të rënda kriminale me tipare të krimit organizuar duhet të mbajnë kontakte të vazhdueshme me prokurorinë e posaçme SPAK. Unë pak të ndjej në këto momente, kur SPAK ka mbi një vit që ka nisur punën, nuk kam parë që për një ngjarje të kësaj natyre, ku besohet që ka të bëjë me krimin organizuar, SPAK me iniciativë të ketë marrë një dosje. Prokuroria e posaçme deri në këto momente ka patur një pozicion pasiv, duke ju referuar procedurës së kodit të procedurës penale, i cili specifikon që prokuroritë e rrethëve duhet shpallin mos kompetencën, të specifikojnë një herë që kemi elementet e grupit strukturuar kriminal një apo tre persona dhe më pas dosja t'i kaloj prokurorisë posaçme. Unë mendoj që është koha që SPAK i ka gjitha burimet njerëzore, mbështetjen qoftë politike, financiare, janë njerëzit më të paguar sot në Shqipëri, në sistem, ja kalojnë edhe kryeministrit dhe presidentit, ndaj është koha që SPAK të vihet në veprim dhe pse jo të marrë dosje të forta, flitet kaq shumë për këto grupe kriminale në kohën kur Ministria e Brendshme drejtohej nga zoti Fatmir Xhafaj, u fol dhe doli në raport publik që kishim 40 grupe kriminale. Sa grupe kriminale janë goditur deri më sot? Sa nga operacioni forca e ligjit i trumpetuar me aq propagandë? Akoma më keq, janë prokurori janë rritur me 25 organizata kriminale më shumë. Krimeve të rënda. Janë rritur. Po. Vetëm ti hapit. Ndaj po thonë se drejtësia e re dhe referohemi SPAK dhe SPAK është koha që të vendosi pikat në edhe një fjali e fundi nga zoti Shala për ta mbyllur. Unë them që ne du t'jemi pavarësisht kësaj situate du t'jemi optimist për që gjërat do të shkojnë më mirë. Edhe për SPAK-un që tha jeni, me sa di un kanë një personel shumë të reduktuar. Dhe më thanë, nuk, imaginoni ju vetëm ata të merën vetëm me krimet zgjedhore, nuk ja dalin dot e të merën edhe me krimin organizuar. E po dalin të nga burgu, po mirë. Tani, tjetër, shiko, tani se do merën ata s'kan personel. Është qeshe tjetër, janë mangësit asaj reforme se si unis, se si pra dushin logrit disa gjëra tjera. Po në them që kjo do forcot shumë me venjën funksionet bërës kontarët të jetimit. Ne jemi duke i trajnuar ata të bërës kontarët të jetimit, edhe Amerikanët dhe ne në akademi, dhe mendojmë që të paktën ty grupi parë, edhe kjo do ta lësoj pak. 28. Do shtohen edhe 28 tjerë. Gjërat, unë shpresoj që gjërat do shkojnë shumë më mirë, domethënë. Gjithë shpresojmë të presim shumë nga. Dhe forcimi i luftës ndaj krimit. Absolutisht do ketë rezultate, do ketë rezultate të tjera. SPAK-u është shans i fundit. Do shkojmë shpejt. Absolutisht do të shkojmë. Edhe nëse SPAK-u jeton, kolonel, më vjen keq. Edhe nëse SPAK-u e kapi policia, e jeton SPAK-u. Ne themi që gjykata, ne themi që gjykata do vinë binar. Po, do vinë binar rregulluar. Kjo që është e fundit. Do vinë binar gjykata. Po futet në ingranazhet e SPAK-ut, thotë është diçka. Ka gjykatën e vetë më bërë. Lutëm, zotit Bushi, se shumë interesante. Sot, gjykata e posaçme, që heton dosjet e SPAK-ut, është e cunguar. Operon me 20%, po nuk ka interes, më zotit Shala. Nuk kemi sot gjyqtarë që të shkojnë dhe të kërkojnë që të bëjnë gjyqtarë posaçëm. Pse mungon vallë ky lloj interesi? Se thun me dhëndënime të rënda, kaq. Paga shumë e mirë. Po, nuk besoj se ka dhëndënime të rënda. Më vjen nga vetingu, po lere se nga. Jo, mos kanë frikë nga vetingu. Okej. Toja nga 22 vjet çave vetingu do. Kemi ardhur në fund të bisedës. Dua të falenderoj zotin Shala që ishte me mua, Poli Hoxhën gjithashtu, Ferratin, Eni Ferratin që ishte me ne, Sokol Bregun që ishte në studio Juve që ta ndoqët. Do të shihemi përsëri të premte në orën 21. Deri atëherë, mirupafshim.